Qipa, mendon se përëndimi tashmë është më i bashkuar se kur në basi luftës në Ukrajin, pra ka vërtetuar se në fakt ka unitet, referuar edhe deklaratave, pra fjalimit Biden, e? Pra dyshim, ky vit që shkoj, është një vit luftime, një vit kosto e madhe ekonomike mbi gjitha përvendet e bashkimit Europian, që kanë qenë të varura nga Rusia në disa sektor kryç, si kurse energjia, kanë treguar një unitet të jashtëzakonshëm, të pa parë më përpara në një pozicionim të një lufte dhe të një zhvillimi madhor, si kurse është ky në Ukrainë, dhe ka treguar një unitet qoftë brenda bashkimit Europian, një unitet i munguar edhe në krizat të tjera më të rëndësishme që kanë goditur bashkimin Europian, por nga ana tjetër dhe këtë unitet në marrëdhëniet transatlantike, pra ndërmjet Shtetet Bashkuara dhe vendeve të bashkimit Europian. Pa dyshim ka qenë kyç dhe përcaktues, besoj, leadership i treguar nga administrata amerikane, e cila ka qenë në fund të ditës litmusi që i ka tërhequr së bashku edhe vendet e bashkimit Europian dhe i ka paraprirë në vendime të rëndësishme, sikur se është ky ndërgimi të tankeve, sikur se përmendi zoti Regja, ka qenë Shtetet Bashkuara, konfirmimi i Shtetet Bashkuara, ose përpjekja e Gjermanisë për t'ia lënë vendimarrje Shtetet Bashkuara, teksa kancelari Scholz tha që do i dërgonte dhe do pranonte, Gjermania dërgonte tanke dhe armatime tjera ushtarake pasi të kishte një aprovim nga administrata e Washingtonit fillimisht. Në këtë sens ka qenë një padyshim një leadership i treguar dhe ka garantuar këtë unitet deri më sot. Frika është për faktin se si do të vazhdojë të jetë ky unitet duke marrë parasysh kohëzgjatjen e mundshme të luftës dhe faktin që ende nuk ka një fund të saj në horizont. Teksa palët janë ende të ngërthyra në luftime dhe në pozicionet e tyre respektive në raport me atë se si duhet të jetë paqja përkundimtare. Ka disa vende të Bashkimit Evropian të cilat janë pak më problematike në këtë sens, Ungaria, e cila shpeshherë ka bllokuar ose ka vonuar dhe paketat e ndryshme të sanksioneve, megjithatë është mbajtur brenda rreshtit dhe brenda kuadrit të vendimarrjes së Brukselit, gjithsesi do ketë besoj gjatë i viti dhe përre të tjera të tijuoj nga vënde specifike, duke ma parasysh edhe kontekstet politike të vëndeve, kontekstet e brëndshme politike, zgjidhjet e ndryshme, por edhe pak kënaqësit që mund kënë disa prej qeverive të cilat përbalen edhe shpesher me opozita që përpiqen të ndryshojnë edhe kaun e qëndrimit në raport me luftën në Ukrainë. Po, Qipa, mendo se ka njësur tashmë shkëputja nga varësia ruse përsa i përket vëndeve të bashkimit Europian? Ka një ndryshim drastik në krahasim me një vit më parë. Në radhë të parë është një ndërgjegjësim i Francës dhe Gjermanisë që nuk mund të ketë më një lloj varësie të krijuar ose të induktuar me qëllim të plot nga liderët e Bashkimit Evropian, duke justifikuar me një ëndër për të integruar Rusinë në familjen evropiane, duke marrë parasysh çfarë botkuptimi ka zoti Putin në raport me marrëdhëniet me fqinjit e tij dhe me kontinentin evropian, por edhe në raport me ambicjet që ka për të zgjeruar influencën të drejtë për drejtë dhe sigurisht për të përdorur forcën në arritjen e këtyre objektivave. Ka një ndryshim të jashtëzakonshëm në raport me varësinë krijuar në sektorin energjetik. Pritej një dimër shumë i vështirë për Europën dhe në fakt ishte shumë i lehtë nga sa pritej, për shkak se u gjetën mediume të reja për të zëvendësuar varësinë krijuar nga gazi dhe nafta ruse. Shpeshherë duke marrë ose burime nga Shtetet Bashkuara, gaz të lëngshëm, ose burime të ndryshme nga Linga e Mesme dhe vendet e Kaukazit, dhe në këtë mënyrë u arrit një parë, sigurisht edhe me masa dhe politika të cilat quan në kursimin e energjisë, ose në masat tjera të cilat ishin të drejtuara drejt ndërgjegjësimit të popullsive vendase. Gjithsesi mund të themi që pas këtij dimri, në përfundim këtij dimri, Europa ka dalë shumë e fortë, duke hequr këtë pikë nevralgjike që ka pasur kontrol Rusia mbi politikën europiane dhe tashmë dhe me një ndërgjegjësim të ri për faktin që nuk mund të krijohen më varësi nga vende të cilat kanë politika të dyshimta, kanë politika të cilat që mund të synojnë drejt destabilizimit dhe prishjes së paqes. Qartë.